Sepse i kemi menduar, sepse është menduar çdo gjë. Sepse i merrnim shumë seriozisht dhe ato i ndiqnim. Domethënë sepse ja tani mu feks. E para ka qenë një opozitë serioze, duhet ta them këtë gjë. E dyta, çdo fjalë që emetohej nga selia e Partisë Socialiste kishte kuptim. Dhe kishte shumë përgatitje për të dalë për të thënë pesë fjalë atje. Nuk nuk thoja dot se më lindi mu një ide dhe hajt ta them. Jo, jo, ishte ishte kishte një një staf përgatitje, përgatitje. Dhe dhe fjalori i zgjedhur juridik. I zgjedhur se këtu ishte meraku i Ramës pastaj, te fjalori dhe etika. Këtu ishte meraku i atij dhe e ka atë merak, e ka gjithmonë etikën dhe fjalorin. Ti mund të thuash, nuk ka nevojë të ngresh zërin, po ngre argumentin. Kjo ishte trainingu që training që bësh dhe bësh dhe, dhe kështu ike dhe në Dhe ia di për nder këtë gjë sepse na e ka mësuar këtë rrugë. Mësuar Edi Rama, po, Edi Rama. Ia di për nder, ë? Taktikën e të folurit në publik po, ia di për nder. Kurse substancën e të bërit politikë ia di për nder Fatos Nanos. Fatos Nanos, po, o ç'më ngacmove tani. Tani vet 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 më ngre topin tani. Tani pse ike me Ramën njëherë? Si u ndave me Ramën? Nuk është problemi ika apo jo, pse pse u ndave me Ramën? Ishte zë shumë i fortë, më. Mbanim mbanim shënime ne si gazetar, më me atë ndi jo, ndiqnim atë. I fortë, domethënë unë nuk kam prish ndonjëherë miqësi në opozitë, personale me Ramën. Nuk kam pas ndonjëherë një debat personal dhe profesional me Ramën. Po pse ike pastaj? Ika sepse ika, nuk nuk ika ndahet, më vjen një moment që ndahen rrugët, nuk është ndonjë gjë për tu, nuk nuk është se ika apo erdha. Se unë as shkova as as hyna as dola. Ti nuk je ujë që qëndron, ëh? Që rri pezull. Jo, e, e kam dhe këtë sëmundje, patjetër, pra, domethënë... Nuk je ujë që, që qëndron pezull? Nuk diskutohet, nuk diskutohet, por... Ti je all the rivers run. Domethënë, ishte, pra, domethënë, ka ndodhur një debat në, në PS, ndodhi një debat në PS atëherë, po? në, pas, pas 2009-ës, ku nuk është se isha në një grup, po thjesht bëra këtë, bëra një apologji, thashë, në qoftë se është për të kritikuar, të kritikojmë Ramën, që të shpëtojmë PS-në, por duhet kemi parasysh që Rama është kali i vetëm që të heq këtë karrocë. Kjo u përkthy gabim, nuk e di se si në ç'rrethana, po e di që kemi pas një debat. Po ka vetëm ka thënë njëri që Ylli Ylli tha kal. Jam i bindur që jam i bindur që po. Në vesh. Jam i bindur që po me, me shumë vite më vonë e kam kuptuar edhe kush kanë qenë njerëzit që kanë fry. A i ke i ke njohur, ë? Po, kush që ja kanë fry këtë tezë dhe sigurisht që Një fjalë e thënë këtu pastaj, thuhet një fjalë tjetër, kjo Shqipëria Do të ti thesh kali i vetëm që mund të tërheq karrocën, po, ata kanë thënë, "O shef, ai tha kal." Tha kal. Po, besoj që kjo është pak a shumë. Dhe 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 në këtë pikë, pra ai tha një fjalë, unë thashë një fjalë, u bën të së unë dhe kjo është futesh pastaj në një Tani në mbledhjen e qeverisë, cili ishte komunikimi yt me Ramën? Rama tha këtë gjë. Nuk nuk e kishte me qejf që të hyja në kabinet për atë arsye, por meqë hyn, sepse insiston LSI-ja, Meqë hyn bëj dhe mua një punë. Cila është puna? Të më shtrëngosh mbledhjen e qeverisë. Si të shtrëngoj? Ministri i Drejtësisë e ka këtë rol. Që Se ke projektligjet kjo. Po te projektligjet dhe projektvendimet. Po. Ta shtrëngosh kuptimin që të jetë solide vendimmarrja. Dhe kemi vu një bast atëherë ose një kusht, po. po. Këtë i thash e ke pa merak, e ke në definicion këtë, sepse është kjo është puna ime. Po, po. Bile edhe me një është territori yt. Bile edhe me një ë ë marrje përgjegjësie, që në qoftë se gjykata kushtetuese na rrëzon një vendim të vetëm. Ah, ke pas ke bërë si bask. Po po po, një vendim të vetëm të na rrëzojë. Ti largohesh. Të qeverisë ku unë jam. Po? Jo, unë largohem. Ç'ndodhi? ndodhi? Kam kalu ligjin e pronave unë, që sot, sot kur e mendoj nuk kalohet. dhe e kalova dhe me gjykatë kushtetuese, pa ndërhyrje pa gjë, me drejt zotit. Po? Dhe nuk ndodhi asgjë. Po jo pse ike pastaj? Ikëm sepse fillon prap, shiko, mandati im ishte mandat politik. Dhe sigurisht, kur kam hy aty, kam hy, thash me ato dy. Me idenë që edhe do iki një ditë. Qëllimi i dytë, kush ishte qëllimi i dytë i LSI-së? Kishim një ministër në PR. Tani PR ministër, ku kryeministri është një PR-xhi, par excellence, nuk shkon. Është e sigurt që diku do përplasesh. Po pate përplasje verbale? Për për jo verbale, jo, po për për daljet publike. Për daljet publike po, tani unë kisha marrë mandat dil publikisht, dhe më thoshte më kush ta dalësh. Ah. Tash hajde gjeje këtë gjë. Ah, për këtë do. Pra ishte një një papajtueshmëri midis dy shefave të të uh, koalicionit. Dhe ju zëvendësuat mos gaboj me Petrit Vasilin? Po, ku sigurisht shefi im i koali, në koalicion U dorëzua dhe tha ok, ik ministri. A do të thonë u bëri Meta pastaj se ai kërkoi hiqje jo, dhe Jo, ai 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 nuk kërkoi hiqje, ai kërkoi që ky s'duhet të ishte, jo jo thjesht hiqje. Por në këtë pikë, pastaj kur filloi dhe Meta më tha kush tha të flasësh? Këtu pastaj më më këtu ah, këtu m'u ngatërrua. Tha dhe Meta që po kush tha të flasësh ti po na në etj etj. Tash se s'du të hyj në muhabete, se janë muhabete të Por në thelb kjo është e vërtetë. Që pikturë në gjë nuk bëre në gjë. Kjo është jo pikturë s'di të pikturoj. Nuk di ta bëj këtë punë, me thënë drejtën. Po Rama pikturonte kur bënin mbledhje qeverie? Rama vizaton. E ka një vizatim antistres. Domethënë, disa i ka interesante, me thënë drejtën, po interesante... S'i ke marrë nga ato vizatimet? Interesante, po s'të linin, s'të linin rrallë. A pse i merrnin tjerët? Kush i merrte mos e Ethem Ruka njëherë një kohë i merrte, po kush merrte aty? Po jo, ma, ma thuj ministër. Ka shumë, jo. Kush merrte aty mi? Po jo, jo, më ministra, që ministrash. A nuk merrin ministra? Po kush merrte? Në mjedis. Stafi, a stafi. Kemi net në mjedise private shumë, a, një herë një kohë me hanim, pinin e gotë verë. Dhe pastaj ju ikët nga qeveria dhe pastaj u prishët edhe me zotin Meta, po me zotin Meta. Jo, unë nuk jam prish asnjëherë me zotin Meta. Zoti Meta pati një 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 ekses një, një qëndrim eksesiv. Pse? Nuk e di pse. Sot e kësaj dite nuk e kam kuptuar, me thënë drejtën. Sot e kësaj dite unë nuk e di çfarë pa po nuk e ke thënë zoti Meta çfarë Po tash këto janë gjëra që edhe nuk kërkohen, e kupton? Njeriu mban një qëndrim, mirupafshim, s'është ndonjë gjë për t'u çuditur domethënë. Di këtë gjë që në dy palë zgjedhje pas largimit tim LSI-ja ka dalë në zgjedhje me deklaratat e mia. edhe mu më thoshin që a tani u bëj, kupton? Po mi si mund ta lësh kaq lehtë të largohet një zë publik me me potencë, jo zë publik, thjesht që lexoje tekst. Më takon mua kjo gjë, është i takon atyre që i takon LSI-së, i takon Metës, i takon atyre ta dinë ta thonë pse, qoftë se kanë ndonjë arsye. Unë nuk kam ndonjë kuriozitet, me thënë drejtën. Nuk kam pas asnjëherë, kam menduar që ok, hajde bëjmë një copë rrugë. Sa më e gjatë, më mirë. Ka një problem në mjedisin politik, duhet ta duhet ta dallojmë këtë gjë dhe polit, domethënë partitë ose politikanët janë të vegjël ose të mëdhenj në raport me pra në, në varësi të faktit se sa mirë dhe ngushtë bashkëpunojnë me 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 njerëzit që kanë që kanë që kanë kontribut. Pra partia e vogël, kontribuesit i largon dhe mbetet e vogël dhe bëhet gjithmonë më e vogël. Partia e madhe i mban kontribuesit, i shton, nuk i largon dhe rritet. Kjo është problemi i LSI-së. S'e kam kuptuar asnjëherë këtë zoti Manjani që LSI-ja që më pas ndërroi dhe emrin, ë arriti të bëhej këmba e tretë e perusisë në politikën shqiptare dhe e ka thënë dhe zoti Berisha që politika u bë trepolare për herë të po. parë në Shqipëri. Si ka mundësi që rritu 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 me 19 deputetë, dhe nuk është pak 19 deputetë parti e tretë. Absolutisht. Dhe shfryu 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 si ai topi i te filmi Mëngjes e Luftës. Sepse është të qenit i vogël. Për LSI-ja, Meta dhe LSI-ja nuk punuan kurrë për t'u bërë të mëdhenj dhe për të ndejtur të mëdhenj. Punuan të vegjël, ishin të hynë si të vegjël, ngelën si të vegjël dhe u rrudhën si të vegjël. Po 19 nuk është pak, se qysh i vogël dhe pra, 19. Po, po në, pati një moment reflektimi, dhe në atë hapemi. Në sekondën që u hapën, që krijuan një farë kohezion, krijuan për edhe këtë edhe këtë produkt. Pastaj u mbyllën, mbyllën dhe e u rrudhën këtu në ka një pyetje, për një pyetje fare të thjeshtë. Ë më thuaj një shok politik që i ka mbetur Ilir Metës nga fillimi i jetës tij politike. Ah, pyetje, kjo është 1 miliard, jo 1 milion. Mbaroi, s'e gjen dot. Pra, në qoftë se Edi Rama e ka Endri Fugën, po themi, Sali Berisha, po themi, ku di unë, Flamur Rama keq është në këtë drejtim, ë? Jo, jo, e kam fjalën që Po pra, se ka ne, se Endri Fuga është kështu, jo, një mik poli, një mik politik, po ç'si ka politik Endri Fuga është, po flas një ministër, një se Erion Veliaj që ishte miku Dakor, jo, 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 nuk nuk është puna te kontribues apo jo. Mik më mik. Ti tulesh ndash Jo, Rama e ka, atë e ka. E kupton? Fugën e ka, jo, ke drejt, ke drejt. Kjo është në këtë, jo vetëm Meta, zot, jo vetëm Fugën, po edhe të tjerë. Edhe të tjerë. Zoti Meta nuk ka. Ose Meta nuk ka, Meta e ka shumë të e po para. Po ç'ndodhi me Metën? E dyta, më gjej një politikan dhe unë kam përshtypjen që Enver Hoxha është i dyti mas Ilir Metës, që ka zbuluar grupe të brendshme armiqësore. Për nga, ja kalon Enver Hoxha, ja kalon Ilir Meta Enver Hoxhës? Po ka vetëm armiq të brendshëm mor burrë, si ka mundësi mor burrë? Po të jashtëm? Po nuk e di tash. Ky ka të brendshëm gjithë. Gjithë. Po tash çfarë të them tani, Endrit Bajramllari armiku më i fundit. Doli ky Sina i armiku i fundit. Edhe nga burgu ka armiq të brendshëm. Tash ka një problem që nuk shkon këtu me mënyrën e të bërit politike. Unë nuk ia uroj Ilir Metës këtë që po kalon. Dhe po e kalon. Këtë duhet pyesja. Po e kalon me pa të drejtë, për hir të vërtetës. Për hir të vërtetës i kanë rënë në qafë me pa të drejtë. Lëre arrestimin pastaj mënyrën e arrestimit. Lëre mënyrën e arrestimit. Dakord? Se në qoftë se vërtet ke dy akuza të provuara, akuzoje, të vazhdojë të bëjë punën, ai akuzoje, dënoje. Jo, më 24 orë përpara arrestimit ishte në SPAK ai. A të kujtohet? Po pra, po, po nuk ishte nuk ishte rrezik largimi. Po pra, 24, po jo, më 24 orë para ishte në SPAK. Skrutiniteti penal, mbyllja në paraburgim është e gabuar, është e rëndë, është e papranueshme. Të jemi realist. Dhe, dhe këtu nuk kam asnjë asnjë emocion tjetër përveç se një gjykim profesional, po edhe pak njohje njerëzore, në kuptimin që se nuk nuk mund t'i thuhet tjetrit uh, unë Ilir Metës jam akoma edhe sot e kësaj dite mirënjohës sepse më dha mundësinë. Je mirënjohës. Patjetër që po mor burrë. Më dha mundësinë për të treguar çfarë di të bëj. Vlerat. Të sigurisht edhe të hiqet mundësia, po nuk ka rëndësi, po njëherë ta dha. Kjo është gjë, unë jam mirënjohës, tash ça ça të them, s'jam. Tani unë e kuptoj që shqiptar. Ke shkuar në burg? Në burg shkoj, po nuk Jo, ai ke shkuar Metës. Jo, nuk i kam shkuar, sepse Po pse s'e ke shkuar? Po duhet të shprehë ai vullnetin, se ti mund shkon në burg edhe s'të pret. Po jo, ti bën kërkesë një avokatit që ke, dua të vi. Jo, më hyj në burg, nuk është problem me kërkesë për jo, avokat. Jo, ti si avokat, e pra si po, avokat i shkon. Çështja është që duhet të duhet ai të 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 shprehë një vullnet që më pret apo jo, se Ti shkon atje dhe s'të pret. Jo, Çfarë po, bësh? Po ke kërkuar ti si ta shpreh vullnetin? E po tani ka mënyra, po çështja është që me sa duket nuk Okej, okay, kam disa.